çka po pi? Kjo është loja me erret, cilën e kemi zaven të paradiso jove, me lojën çka po prek, ndonjëherë po luajmë çka po prek, edhe shpesh po luajmë edhe çka po pi. Ideja është që brenda gotave të cilat janë edhe me kapak nuk shihet se çka kemi vendosur, mund të vendosim lëngje të shijeve të ndryshme ose pije të ndryshme, natyrisht pije jo alkoolike për më të veçditë të cilët janë në studion tonë dhe i testojmë në qoftë se mund t'ia dallojnë shijen se çka janë duke pirë, nganjëherë është shumë e vështirë të dallojmë një shije edhe pa e nuhatur, definitivisht është kogja e vështirë, po edhe pa e pa me sy, që e kuptojnë edhe fëmijët krejt lidhjen që e ka se cila pjesë e fytyrës tonë, se cila pjesë e shqisave tona për ta kuptu shijen, pra nuk mjafton nga njëherë vetëm ta pim për me qëllu me njëherë trurion me i perceptu shijet. A keni alergjina diçka? Jo, veç për drillës nuk më pëlqen. Nuk të pëlqen dreza, nuk e dija kemi. Me rëndësi mos me pas alergji, pëlqimet, pas ta i lojmë pak ona. Ke alergjina diçka apo jo? Ose se zakonisht i pysim para emisionit, por na iku kjo pjesë që ti pysim para emisionit nëse kanë alergji, miro siguruam që vajzat nuk kanë alergji. Në qëllën kësh Coca-Cola se du se shumë ambë. Jo, nuk për i marim as njerë pjetë e gazuara, në qenë se ne nuk i preferojmë për matë veshjet ato, kështu që as një hanë ku ti tona pjetë gazume, nuk ka mund kjetë lojet të ndryshme të lëngjeve, të frutave, qajrave të ndryshme, edhe qumësht jogurt ose gjërat të tjera, por jo pjetë të gazuara. Të shkojmë? Të shkojmë. I kemi dy kuti, të dyjat e kanë nga një pje, pastaj të e treta është pja e njejtë, në qofë se do t'jetë një baras, pra nëse të dyjat e qëloni, nëse të dyjat nuk e qëloni, atëherë kutia e tretë nga bën dalimin. Jo, nuk i nevoj me pi kreti, pin vetëm atë soa mund t'a perceptosh se qka ka brenda. Po, qfar shia është, dy mundësi i keni për me e qëllu shia, nëse brenda dyherë nuk e qëloni, atëherë e humbni. Po nisim me ty, Djeluna, me qenë se u rënditë e para, veti zgjedhët kutit, pra vetu u rënditët këtu ku jeni, pi e lirisht edhe tregona apo mundësh me ja dalu shion qka ka brenda gotës tënde. Pje edhe pak. Êshtë lëngje me pishk. Jo, nuk është lëngje i pishkës. Qka mund të jetë? Mu su stresa. Nuk kam ide. Thuaj e një, do shta ja qëllon. Me portokall. Jo, nuk është asë portokall, sa interesant. A veshe, kur nuk jashe asë në gjyron, bile është ljarkë prej pishkës edhe portokallit, kemi një lëngë boronice këtu. E kishe ditë ndo një herë? Jo, që ku e kemi se dija për shijet, apo jo se po mbjen komplet lëngu. Që pa afroj të kamera. Këtë pink. A po shijet ajo? A dhe pak së po shijet? E që, tash po shijet. Po shijet në kranë. A me bagjohet e tasht? Pro, kitë shija ndryshe pi portokollet edhe pjeshkës. Hajde, Lura, provoje apo e qëllon qka pupim. Shumë shtira po Djeluna me qëllu pa e po? Edhe pa ja një arumën. Portokall? Jo, nuk është portokall. Të dyja të sillet të portokolli. Pi edhe pak. E kom pipa. Êshtë... Dryshe si portokolli, diqish. Hajde, thuje. Qa mund të të vëgjim, mësit në dëgjo, se këta nuk e din, beso që nuk e din asë njëni për ekipit që ka brenda, sepse ekipi unë i kamermanave, veç po thot emra atë lëngjeve, po asë njëni që po thunë nuk është. Qa? Qa vë do këtë që është? Hajde, thuje! Anina i ka si portokolli shia. Kush është? Hajde, kush është në familjen e portokollit? Mandarina? Jo, së është mandarina, po ki, këtë gjë ofër. Nëjse pak ma e tharpë, është lëngë limoni, ose limonat. Shumë interesant është që kur nuk e di, qikoje? Është limonat. E kum pipët. E ka po asë acidike shion, e dike që ka shije pak ma të thartë, po nuk e daloj ke që në krampë, më duke të po shijet ma së mire. Po shkë nëmë dorë qëtë. Po shijet apo jo? Se me qëllimi kemi gotat e mbulu me kri që mësme u po asë në gjyra, asë me u nuhat aroma,
është e vështirësishëm me gjithshirë. Mirë, asnjëra nuk e keni ditë. Kalojmë te kutia e tretë. Në të dy gotat është e njëjta gjë, brenda. Prit, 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 mos fillo, sepse do ta provoni të njëjtën kohë. Cila e thot e para, ajo është fituese. Do t'i marrim të dyja atë bashkë. Mund të provoni sa herë doni, por derisa njëra do ta qelloj. Shkojmë. E njëjta është. E njëjta është. Uj, uj. Lura, lura këtu ngush fat në studion tonë për me thonë ma shpet, alja pa e përbi mundu me thonë uj, bravo, uj e reqelut me shparën, pra uj, uj përri ka shpesh edhe e qeloni, ka shpesh ne menduam në fakt nëse vendosim ujën do shta do t'ju bëjmë një trik në trurin e tyre dhe do të mendojnë që nuk është uj, po shumë mire, ditën që uj është. Lura, një dhurat nga entertainer shop për ty. Jo më rrishë që përdu mja morë vlogët. Ta thuj, na thuj edhe njëherë se nuk do gjumë i qa përthu, Lura? Përdu mja morë vlogët. Përdu mja morë vlogët dhuratën. Okej, zgjede një dhuratë për vlogën tëndë.